Oigru, shko më me të qaj mu. Po që dhe është u bo? Fmit ku janë? Ka ndalë o të njeri. A ideali shkojt e mullini, e që i ka shkojt e këto këshit këtu. Po shë shu që të veta, i ka me undik mu se po martohen ato. Dasëm po bëj. Po, e kjo që një moj, ja. Po da, me po, undik. Po, dhe mirë që ma përmene e lëqikon se edhe vakti ka arë më rritën. Duhet me e menu diqish me ato kushtet e tonë, shë e kena me e bërë që ti një dashëm të vëvel. Po, pala mire ki. Po. Ama jo vetëm qikës. Vakti ka ardhe dhe djali të të njëri. Po, po duhet me e menu se për djali në shumë më ketë, shumë më fështirë për neve. Marona, duhet me e bërë dasë më le, hajde, 100.000 e lashe dali. Ova ki drejtë gru. Mm. Po qatë që e kemi ku vetin, me që të forca që e kemi, edhe do t'ja bëjmë një farë adetit vogël që t'i djallit, t'ja gjejmë një dhe t'a martojmë. Që shmëre adet vogël? Po gjina ajo nusja që do t'vjen këtu në shpi. Gjina është duhet me abo adetet edhe duhet bile bile edhe dukat me ble. Qysh? I di këto rene, shumë mirë në e? E di. Po kri këto adete, me akurita na duhet me amenu mirë kësaj pune se na krisin zort nesër mas nesër. Po hajtë se di qysh ja bojnë e, ja menojmë, ja menojmë kismet. Aje se do të menoj edhe për gjalli, unëve e të shof me gjithë në i miqasi të mirë që na përshtatat neve gru, se na i pasanik nuk na i qetë. Po të dalën e dërin pazar që a gjithë marë na i duhan, e hajri shola kja. Mire kjo ti njeri, ama... Shko ti shko në bazar, po këqyre mos e aro këtë punë në djalit, mos e leqë, ashtu për kërkun, ha? Jo, do të hezi këtë punë i sholla, hajre, gjejmi në një qasit mirë. Hajde, hajde, hajde u dha marë. Hajde. Gjatë. Tu gjatë jetja pasare mosh. Dhe gjitha, mirë, mirë, farem dhe, shekin e pun t'ja, jeni mirë. Mirë e valoj, peqojmë t'ja pakshtë. Mirë, mirë, drejtë. Ketë mirë, shnash t'atë, ju? Shishë, shishë. Po mirë e mirë, peqojmë t'i qishë. Me gajle, me dirë, shanë e vonë. Peqa shnohi e vetë. Doshë me t'vetë, i shkave t'pashë edhe paradokoj, po mjerë të ranë me t'vetë. Folë me pasare. Nuk jenë me vlavin tanë t'madhin, mati se kam pa. Shaj ka pun t'a, janë shmirë. Nuk hija si ka pun t'mirë. Se është, ha? Prej se shkoj në gurbet, prej se u dole atje në gurbet, as një letër se ka shkrujt. Mos bre. As nuk ka që u lajmë që e ku jam të punu, e jam këtu, jam atje, s'ka ku një sen lajmë për ti. Valoj, po ta bo me rak, po, s'ka në ku me hajrë. Valoj, këtë jena bo me rak. Hajrë, shala, zote. Amen, shala. Shala, që na i habere, ashtë gjallë e mira. Shala, po prej s'mi lajmë, po. Po, po, po. Nëjse se unë u njësa dërin pazar me blitë duhane, atë që shtojnë, kesh me ta, kesh pa ta. Faj, shire, atë pleshtë këshin pas tonë, duhoni është vesi kesh, apo keti këshin pas mi. Mera keti, për dim që a i kesh, ma për në kanët edhe me ti, mera kli, duhani, shka me bërë. Hajde, hajde, shole, mesh me të mirë. Hajde, hajde. Si vjecat e dosh, bashkës. Kyuuu... Sa të njëri? Pa ja të folën të anant. Tu gjerdhikja të ra, vesh dit të ma poshtë, të poshtë të shkuashtë. Jo, bre, më su banë edhe qaqë, marak. Rëskin të nës të kanal kërkosh. Po jo, jo. Tu gjerdhikja kur nuk bje mërburë. He, nuk bje. Pa e dit e se nuk ka dit ljume që sa të ardhë. Për ditë ka një njëri në duqan e të morë bërsh. Po, halegjë. Ama veresi që to, ama ato, ama këto, ama ato, mlëllën. Po, je, pjo ti njëri se ka njerëzit halë. Pse më smi u dhonën që? Po, ja, ja, mire kiti, je, pjo. Po, jo, ja, valla, jo, ja, mjë u dhonë. Po, shka do të hajnë anase? Kanë mësosë dhe të minjës? Hajt, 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 banë mirë se gjanë mirë, hajt. Ja, mire kiti. Zosë të stje parëskë.
Mëse i ki gajle. Shka me bërë? Se di. Dim një që të nga zonë ashtë. Këne janë të mësos, këtë rezerva që ka i pata. Se di. Po kalëzëm të gjalli kua? Vëllaj, gjalli dul. E qika ty beke poshte për bukën. Në me? Po tyve. Haj, s'ka në faj që dojnë. Veç i ka për babe për nonë. Djali, hajt, hajt li vallëv. Po, ti një reqikën e jena për marak, po që ki djali pak nga ka qëllu, si tru lafqë. Pse shako? Po, ku e dibe ti njëri herë nga tje po shko, në herë këto, dyqysh, s'pom... Po, dhe po, a i kanë në i kohë, a i për më martu, po, dibe. E kon vetë një ditë, o birë, mas e besatu me në i kanë. He? Mas e tu mrejt nga përkruën e përsisejnë. Jo, bo, pëtha. Qeshka, ne dole, ne të hece. Po kush i duron gojnë e holkët, mësa nina. Ma mirë që shtu, e të rrim rahatna. Hajdo, ti njëri... Se ti be këto fjallës duron. I, lafit e halkive dhe birat e gardit, kur nuk mshelen. Që? Po dhe po, ti pa e me të mkaltu, a mshelen, as mshelen. As që, që pash një zatë, që be ma bukën që kanë. Hajt, se unë i di këto punë. Qebe se kje të bo qika dhe te, po hujt keq kje, bre. Kukë në një marrë besën e banjiri me juve. O, bre, rahat su bunë në që. Kana të më shku gjalli nga përkruje nga parase. Hajt, trot që atë. Shka banë me babën, o qove, o që fletë që. Qa e dikur ti, o po qove. E kështë përshu pak me babën. Ngom këto. Po, bab. Cira me t'kallëzu dishka. Qka është e, bab? Vjetët po hecen. Keni që të burë më ba. E drejten me thonë fola dhe me në nëntane. Jemi të këshirë me t'a gjithë një qike me t'martu. Ane, bab, që është të ushte? Babe, po, babës, po. Që është ta mone, po. Do është me t'vete allë dishka qeter. Po, bab. Mos ki helbet na i qik tjetër e je besatu me ate. Mos t'im lugove ma shumë, mos t'pozim pune, nashtë atë bajme dhe dam, po me qëta mundësit e tona që i kemi, si mos t'keshet, këshirmi na i qike, ta bajme një darë se ma shtu që që dorene. Jo bre bob, mos ki gale bob, se unë nuk e shkeli ndirë në familjes tonë, kor? E di be bas, e di, se deri sot nuk më ke korit korkon heqë. Për që nga dhe ka më mënu, edhe me në nëntane kemi folë, me ta gjithë një qikë të mirë, të hajrit, e me ta banë një darë, se me mundësit e tona që i kena. Parëm derit, babë. Re ratë me babët. Unë dole me shku të pazarë, se në ojëm këtë me mblit diqka e kam paqore me shku. Ani, babë, shko folë me nënën, shko duhet për shpia tje dhe... O, kry, babë, që përshkri për vejti. Shko dhe një pazarë, kry që të për. Hajde, babë. O, e nona, këtu ko ta? O, pre djeli em këtu, jo. E zuna brumin, që ta boj bukën për aksha. O, la benon me që të bukë së bëngina. Po, a? Po, pëse s'po hano, djeli em? Ha ma shumë, ha ngiu? Jo, benon, jo ashtë, po, të mija bëbon, e s'ko me durë të tuaj, non. O, djeli, nonës. O, platë shpirti, nonës. E qka e vesh kështu me nonën? Po, më thome, shku pazoj, non. Ah, po, vala, që ashtu të thash? Thash me shku se ty be nuk ka kur gjën shpi, heq. Po, po, në në di, se djem ka zove që ma mor krejt. Po, thash e li bete edhe në esen, mos ka ma mor tjetër. Jo, me nonën, jo, s'ka nevoj kur gjën tjetër. Që ato, qka të kom thonë, që ato me nonën? A dole jashtë? A ishte babajot në borë? Po, po, në fole me to, po, u marrë shumë ramë. Se e ngushte vetën shumë. Po, a? Jo, bre, djeli em, hajtë se se ka ngushtu hiq vetën, hajtë mëse ki gajle ti hiq, të shka po e banë dirtin ti. O, djeli em? Po, non. Po, a i zoti kërkon se kalon pa në fakë. Ja, po, dhe, që është është? Që është, pra, se cili e ka në fakën në vetë. Ku në vetë, më? O, pa se sajtë! Po, që shi e murë? O, po, si kur t'jeve sot. E që i ki që t'ha i gare, pashani sot, fort bëllqenj.
Ani, që e gini vund, rasnash? Po mirë, be, valla mirë, mirë, pja qojmë të qishë. Shesër, shesër. Po të qishë e? Mirë, mirë, që e po kalojmë t'i be, shka me bo? Shqirë, zotit. Ka jo? Po, po më nomi që, i qova djemët, drunë me prerë malë. Po bashkë mirë a ke bo, për zote e dhone u dërmova. U dërmova, tonë ditën malë jam që atje. Se e pash, kështë qua berë djarit, ku e ki babën o hubë dishka, s'po delë, po delë. Jo valoj që zdo me dalë tybe. Po, baj dru gjdo dite, ato afru dimir oba, si më sjesht i pregatit, ba djova, mos o nis me i ndimër ti. Jo, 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 une kismet e kam bo kejt hargjin. Bash mirë. Për dimën, me druhe, me vaje, me kreta, kreta. Po, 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 po. Po, po duhet të... Me shku të reshati, ne kemi një punë, po ti atë ka therë. Po, po, më kishë qua berë në përmjet djallit, po do të mundon a kismet. A ty jam, a ty më keni, ishë pagajle. Ka më mundon vasit. Bash mirë, se më zdojmë si gratë e këshia. Po dhe po, s'kifaj. Pse, qëfar ma bejti, qëfar punë kemi? Po, e ku venojmë kërë të mledhë me krejtë burat? Kime me folë bashkë për tje. Për mu? Po, po. Pa gali kuftë, shka është në? Shkojme, kuvenojme atje me burat. Atëherë e mërvesh, ma mirë. Mire ki, jo, jo. A ty më ki, bra. Do t'jem kismet. E, grujbac. Paradite. Hajde, hajde, hajde kallë fshmirë. Me t'mira. Shala, janojmë kapakin qaj po, pune. Po, po, s'kemi qare. E, shkova. Ani, ani bëc. Haj, për të mirë. Haj, hajde me të mirë. Mirë se erë, sajtë. Mirë se të gjitha. Shkoj ki punë të e një mirë. Po mirë, mirë me thonë. Mirë, mirë, mirë je. Ki banë bëgje vjetë, ama e lajri po duke shpeman vetëm. Po, po, po. Sajt, të kam thirë unë e për një farë derë t'i halin me thonë kështu. Aj, djali më ka rritma. I ka bua vjetët për më martu. E forë edhe me gruin, me qëto kushtës e kemi, me qëto halë e derë të e kemi bua njët me martu. E... Harli koft. Hajrë paqë, e drejtë me thonë për shtë të kam thirë unë. Me këshirë, me mujtë, me agjetë, një nusit, të aratojme dhe djallin. E që ta mundësit e tonë është e kemë. Dhe po... Falim deri që ki vendosë. Unë e me këshirë, me gjithë një nusit, nuk e lakë këtë punë pa e hecë. Po... Mas ki gale. Sa për kushtet që është sa ki mundësi, i adelë. Allo s'ka fjallë sa e që është nështë. Që është mështë? Ramush, falemderi për besimin që une të këshiri këtë mësit një, të mendoj edhe të qoj dhe një fjallë, edhe une pëqona. Po të këshim nejtë osajtë? Bolë, bolë, falemderi të shumë, u qovë. Hajtë, izën për i zotit, po... Oh. Uh. Hajde, Lezga, hajde. O, bal, bre. A o, lodo, bir. Valaj, ka pak, bre, bab, që. Ka ke e kështu? Lop, ti drejtova, bab, lop, ti drejtova. Bash mirë. Ishin këzu i ketë mrapsh, pra. Po, dhe, po. Gjithi kena lona ne, ani, te përpet, që shi këzi i mrapsh. Ani, mira ke bo këshërë, se që aty e kena bukëna. O, valaj, dhe ti në pahatë, tive edhe s'kanë qitë tomël, se nash taftat koha, s'pë di, dishka i ka... Lovin, pa ja pak edhe ishimi si vjetë, s'ka dolë bashkë. S'ka dolë mirë, ja. Po, shodhore, po nejse, nejse. Po, kalëzëm, motrën tona, mëse ke po? Motra... Ason alta? Jo, s'oshtë. Mëse shku të shkur të abab, të eshe që vetë, të asoni. Të asoni? Po, dhe, pa e gjithë shkon të asoni, tje ditë. Po, që ishbe bje të asoni, pelini me shku që ikon. Po, pse mërë bab? Pa, i gjoli ju ka bo asoni për martes. Edhe që ikon isoj. Po, amo, a kena mikë shpije në Hasan, po, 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 po,
Ai tana thoi, vë jeva la kem të lujt, të i të lujt, bon të leoshe. Pa edhe unë jam me bau për martese, që ka të veta sa herën folin bab, kur shkoj me lujt në esena. Nuk... Ani babas, ani, luni, luni, po, mës po vjenaj të leoshe me e modhe. Pa jo, mështë. E shko firma që ikën se ato më dërë diçka. Ani, që po shkoj me njerë. Hajt, më njerë. Drasan. Zdoj si ka, o mërës. Jo. Au! Hajde shmërës. Shurëtura të mërë me të qa. Au! Më zukama. Hajde mje pa përta prejde dhe këtë. Së më bëtë u dhe të shpja. Shaki, fol, shaki. O, bab. Ha, di shka o bo, bab. Fol, shka o bon, shka. Eze zdita, bab. Fol dhe mo, fol, shaki. Motra, bab. Shka motra. Fol, se tre paket, fol, shka o bon, motra, fol, kërëm si, fol. Na i mor ftyrën, për sot dhe 100 vjet, bab, motra. Po? Na i ka mor ftyrën, o, bab. Me kapre? Merinorin e pa, shaf për shaf e bab ishin kap, shtash. Isha të orë në shpi. Ajte, di që ka i të fulla jo. Me si të mje pa, sho bab, që ish mës me dit? Kun? Në Livad. Po pse pëse vërojta më njëherë? Nuk mujta. Që ish be babas nuk mujta, po i përri, me na pa morë ftyrën. Nuk mujta me vëra, bab. Eo, shka na pa gjitë. Nuk mujta, kur gjomi, bo, nuk u martë ke... Nese, tani, hani, baba, që të co, nga këho. Mëse për haplojmi një që. Jo. Që të pelom, e javlojmi një kapak se i punë na. Ta prit mi motrën në dvjere. Edhe? E resu na ato, ta këshimi shka po na rana jo kudër. Hajt baba, hec me. Shkova. Hajde. Kuk. Bob, a këto ka kësha? Menua mos ti te u da madhe poshtë. Jo be babas, i bom këtë nalë që sëm po kalmi edhe zarmë dy vene. Edhe me dronët jemi kafuni, pesha që në shmonë e babës. Ani me babë se nesa kësmet, ndalë man, apete e bëjdru. Jo, rrë me babën se ftoftë në shtrejnjerë. Kemi dronë dhe pak. O djeli e mire ka baba jëtë. Toftë të shumë është ftoftë. Mirë kemi njerë një e ka përcej. Sët isha të orë ka shpia nonë, të levodhi madhë. E rëzdoj që i ka bacit dhe me o të rëshit. E mora një mova me që dhe rëdikon, dhe të shpjesën e qova. Se thash, kush e dhe shka menojnë tjertë. Qika Elmijës këti, kush i është tonë? Po. Po anë i be babës mirë, ki bo? Por pa bo. E një move? Po një move. Po jo është dash me qu dheri të shpia babës me përcel. Masi i ki një mu e kështë përcel dhe dheri të shpia. Ski pas nevoj më tut, e kështë qu, e babaj veti kështë kalëzu shka në shpuna. Qishë të njëri, e kështë qu dheri të shpia e ski nevoj më tut e... Po t'ja e din që njerëzit krejt men të drejt që ti kanë. Krejt që ta është t'jo në musha, to krejt thojnë që ka di që ka djali me atë qikën. Po hambe grushe do t'mirë mu na me men të halkive shka menoj, shka nuk menoj. Po na njof me Elmijen edhe Elmijen na njef neve shumë mirë. Janë njerëz të mirë ato edhe shka me menu Elmija për këtë mund. I ka një mu qika se kishë qutë i shpia të dira e kishë lona dhe qaqë. Po ne e dim që s'duhet me menu a i edhe se s'ka qka me menu. Ama... A ju i rështet qatje kur nuk e pret, qatere? Po. Nesë, se jam lodhen, shkoj unë e qëtrina me flete, ju... Ajne, po. Si doni rrini, si doni, ajde ne dhe jo. Jo, valla edhe ne u qumë, ha? Ajde në. Edhe ne të shkoj për flete. Ajde.
Hajde që gajem, hajde. A më në qove? Babu, babu, u qova. Qove? Te, a ke fjeta, a ke pëshu. Po, po, këm pëshu, baba. Te që shi? Mirë, be, babu. A pi kalzon babës, shaka baba ki dje. Kur qa bre, babu? Shaka pas me baba ki, të këm kalzu, be, babu. Nime? Kur gjo, ha? Mëse ki fjallën për që ato që kemë rëzua, bab. Që kështë, edhe ko kështë rëzua, ha? Ja, bab, as për disha, as të zi të dita, po. Ka lëzu. Ja, bab, mu më erdhën fjallë tjera. Kalzoj, bab, si shak i liv me djallin e Ramushit në përmal. Veq që ta du me ditë. Po, bab, mës të shkan aj, mu më afrun nga qpi, unë s'mu isha mu qugue. Një me, ha? Po, bab. E me to, qafë për qafë me, ta, po. Më të palë me to, të lënë nga rrisë. Kisha pa të thamë. Ki me shku në odë, ki mu më shelë, edhe s'ki me dalë më deri sa ta zbarë mi ftyrën. A mora vesh. Qu! Këpot! Ilir! Ua, Ilir! Ua, Eko! Mere, bo, bështë. Shko dy nuf, zënja pritën ati qeni. Kuna, bop? Me më të rëntonë në shkeke, po. Rino, bop? Hec, vraje, edhe më në izbarë ftyrën. O, bop, me vra për vras, po kena me hin, hasëm me ta, bop, kena me hin bela. Haj, bop, a mëse ki gali. Masi ta vrajsh? Po. Te esh, atë pinë shokë, e thënalë tja hi krejt, e letu lak. Kusht do që eshe nullë, që ashtu? E din se përshka ovra, ovra se ka prejt në moral. Edhe kush më nuk lip gjak për ta. A u kry, baba? U kry, bab. Hec, qash, dzinja pritë ndikon edhe paluve. Hec. U basa Ramush, shka banë, aje lodhë. Mirë, mirë, mirë në lodhë. Mirë, për shëpase t'i kështën, për shëtë dorën frimë. Po, valoj. A ki nevoj për në mjetë për të arë, a që me thonë, kalzo. Hjepe basa Ramush, nuk kam nevoj për mjetë, po kam me t'kaldu di shka, po nuk po di që ishmi anisë. Ashtë ta të shkojnë në vend, ta shokmi. Mirë, shkurt këti mua vete, se këpun pak si e dyshim tash, po kalzo më shka në shpuna. Pa të Ramush, djallin të kanë vrau në malë. Në gjatë, a jetë të ditë që i të folë? Po, pa të Ramush, vetë me si të mje posh, të kanë vrau djallin në malë. Pa të Ramush. Në gjatë, kujti posë kam borëgjën e që me kanë vrau djallin në kushë. Nuk e di. Hajde shko me shofi. Hajde shkuj nga bashk. Asë në gjatë. Hajde dhe ti. Ja!
Oh, në meti shpia shkret. Thatë në meti shpia. Kujti bonëm ne keq? Kujti bonëm ne keq që në dojën shpirtin në i ka? Në i vrajtën djalin? Kër kujtoj gru si vam keq? Savar gru. Savar se... I bin fije kësaj për mund. Kur i bjen fije tia? Kur i bjen? Që një mujë djali është në dhe. Gjdo natë në del në ndër, gjdo natë edhe po thot, oj nanë, mbrajtën pa faj. Savar, bro. Se në hakur kujtë që kemi hi. Pa e marrë vesh këtë punë, se pse ma vrajtën djalin. Se e di se djali jem ndërë të kërkujtë s'ka prekë. Jo, ndërën e kërkujtë s'ka prekë, hiqë. E vrajtën hiqë pa faj, pa bo hiqë kur gjo djali. I bin vje kësaj punë. Për nesër kismet me izën e Zotit, kam u taku me Saidin. Inshallah, ti njëri. E pasrojmë këtë mundër e në fanë. Inshallah. Ku për neve, oh, ti njëri se si na to mujtas me fletë, bere, oh, ku. E morët qaf, djallin e rin, lullet rini se ku për neve. Pa, tros, be, gruqa, ti, tros, ti, re, se tes dhe sen. Ku shka na qaf? I diju në punët e mija. Ti pëm kalëzon, moj, pa mi mon qaf, se pa mi mon qaf. Oh, ku. Bol, ma, më sëm kukat, bol. Iler. Fal, bab. A ke dal, bab, mës a ke hec? Mës ke një ma bet në përkaton, apo fol dikush në i sena, joa. Kom një ma bet. Një me? Nëse prama, pa dojnë më mbledha pet. Sahiti, pleçnari. Për këtë punë në rinorit, pa dojnë më mbledha pet. E di, bab. Po nga kam. Na kina me shku. Po kina me maj qera aty. Zguzon ast një pik qërpik i më të drill. Kina mu bo kishe ast kina një. As kina pa kur gjo, a o kry? Une nuk muj ma. Nuk muj ma, bab. Une e vrava, bab. E di, baba. Ka ardh koha, me ju kalzu që na kina bo, bab. Jo, babas, ti na ke zbar ftyrën, mirja ke bo. Po, zguzon as gjys fjale me qit, a more vesh? Ah, mare ti, mare njëri ma. Po, bab me bre mose, pasha pereni, ju vras të dyre. Ma bone ka ti, fjale. Ma mirë, ju vrasone, se dalin ata! U farë! Ose për ju lili! Një fjallë zguzo me qitë bira, o morën vesh! Heq! As gjys, lënja! Haj se heca! Heu, no! Mirë se erdhët, bura. Mirë se ju gjethëm. Bura, sigurisht e dini pëse ju kam therë. U po gati që tre mujë që u vra djali Remushit. Edhe deri sot nuk dhjetë se kush e vrau. Remushi dërnë me ditë. A ka prek në deri në dikujt. Bati Said, unë jam aj që e kumpa djallin dekur në ora. Me kete bisedoha dhe me ta atë natë kërë më ledhëm. Pa ja, duhet me zbalë këtë punë, ma shpejt. Nuk shkojmë të punë qështë. Po. Edhe nuk e po shkërkanëm atinë bërrethi. Ja, qështë nështë. Aj. Që që këshin lanë djallin ashtu? Deshe, cullake. Aj besa vesh në derë ka prej këtybe.
që tërkon spedia sone, jo e dini ma mirë. Mas përzina këto, s'kam hize, po... I del qoshi kësa i pune. Po, po, s'ka qare. Ja, amar qëfar. Ramushi po do me pas shpirtin rahat. Edhe... Po do me di se kush ja vrau djalin. Dhe... Kull që ka prek në derin djali. Po... Aftar unë po duhet me zgjedh këtë punë. Nesër... Herët në saba... Dilin këtun. Edhe atë djallë që ta shifë një përpara, me një herë ta vrisni. Në ashtë atëherë, Ramushi t'i bëhet shpirti rahat. Baci Said, nuk ban ashtu. Nuk ban ashtu me marrë në qafë katunin. Edhe që ashtu ashtu? Jo, jo, nuk ban ashtu. Nuk është mirë. Besoj që nuk ban. Ju e dini më mirë. Qysh me vëra, bat? Kanë me vëra? Në i djallë, ty në do kofta? Pa ty i bezban që shto? Jo, mërë. E dini shka? Nesër, në sabaherët, një një djallë ka medalë në fund katunit, tjetëri poshtë. I pari djallë që të vije, ta vrisni. Baci Said, nuk ban më gut, nuk ban ashto. E marmi në qafë ketë katunin për një njerë. Po dhe? Këto punë jena mledhë na bashkë mi pleçnu e me gjedë vrasin kush është. Ja që ashtu ashtë? Sa ne marmi në qafë na, kush do kofë që i delë atë me hangër plume pa lidhje? Pa ja marbur. Kush të ashtaj ne të kalzoje? Ja, ta pleçnujna pak ma ndrysh. Këto punë së shkojnë që shto? Burra, këtë punë unë e presë. Kjo e kujnë është? E Jona! E Jona është! Na ta kemi vra djallit ti! Bëll mo. Së pëmoj mo. Mshele. Së me baj mo, bëll. Mshele, am të të thonë. Nga një këpë burë. Po unë o kështu se janë gatru se një. Qika jeme, ishka në rëzur malë. E kish vra kamë. E djali Ramushit, kish ku i kish një musaj. Po, mu kesh erdhën e më kalëzur se e këshin pa qafë për qafë. E që ato pasha një zëtë, mu të rrunë sytë, e i thash djallit mere pushkën, dilë vraje. Se, jo që kina dosh me vra, po e lajmë ka prejnë nejrë. Krejt që kjo është. Që ku jam, që ku a djalli, ju pleshnone, qështë kini qefja bojnë, s'kem ku shkujnë. Që kjo ka ndohë? Ky... Këtyrë zime ka ma. Po, bre buf. Po, kesh nga kalzu neve. Se e kanë po qafë për qafë. Haj meren veti me nuhëti, me po me qikën të anët i kanë qafë për qafë. Qa kështë e bon? Une nuk marrë shpirt. Shpirtë një marrë veqa i naltë. Por që ato për jo thamë, që ku jena, vendosë në ju. U bomo, s'kem ku shkuj. Ramush. Dhe me thonë,
Djalit bia falë gjakin. Me këtë fukarallët temen që e kam, gjithmoni kam një mu këti qeni. Gjaki një falje. Po halal kurs ja baje. A kum darë si vlami? Ska me tjetër. Dhe është i dush me lëshu katunin. Izëm, bura. Izëm, pizot. Na i ba një halala, bura. Ba një halala. Ftyrzi, more ftyrzi. Nuk të met as ftyr, as ndërgjegje. Ike lëshove katunin. Bavara me të lija më thëjke, bir, po të vrajti dikush një rob, treher me noje, njëher preje. I fort i fal, i ligu vretë.